Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Nga urinimi të kë infekcionet, këto shenja parelemërojnë se keni diabet. Simptomat e diabetit, një gjëndje shqetësuese, por e zakonsh me mjekësore, mund të ndodhin me kalimin e kohës ose mund të shfaqet shpejtë. Lojët e ndryshme të diabetit mund të kenë shenjat të njashme ose të ndryshme. Simptomat parele janë etje ekstreme, goje thatë, urinimi shpesht, lodhje, shikimi turbult, infekcione dhe stjelje nervoze. Shenjat të tjera parele të diabetit të tipit një janë humbje e papritur e peshës. Simptomat të njashmë me gripin duke përfshirë të vjela, frymë që mban erë, probleme me frymë dhe humbje e dhe dijes. Shenjat të tjera pare të diabetit të tipi 2D, infekcionet të vazhdueshme ose plak të cilat shërohen nga dalë. Probleme me zemrën, ndërlikime që shoqërohen me rritje të nivelit të sheqerit në gjak, diabeti, aktiviteti fizik dhe monitorimi i kujdetshëm janë të rëndësishëm nëse keni diabet pa marë parasysh lojnë e ti. Për të tjera trajtime, si për shëmbull, marja e insulinës do të konsultoheni me mjekun tuaj, Specialist Shenjat paralajmëruese të diabetit dhe mësoni se qëfar duhet të daloni në ko. Njërësit të cilët konsumojnë më shumë bishtajore për me rezikë më minimal për shfaqen e para diabetit. Para diabeti është faza e pare diabetit, mjekët të konsiderojnë atë, si një shenjë para lajmëruese Para diabetit ndodh kur niveli i glukozës në gjak ose niveli i sheqerit në gjak është më i lartë se normalja por nuk është aq i lartë sa të konsiderohet diabet Një nga faktorët e shfaqjes së para diabetit është gjithashtu trashëgimia gjenetike Nëse dikush në familjen tuaj të afert, vuan ose ka vuajtur prej kësaj së mundje, ju keni më shumë gjasa që të rezultoni me diabet. Para diabeti është një tregue se mund të zhvilloni diabetin e tipi 2 nëse nuk bëni disa ndryshime të jetesës. Diabeti zhvillohet shumë gradualisht, kështu që kur jeni në fazën e para diabetit, mund të mos keni fare simptoma mjekësore. Me gjitha të mund të vëreni se, ndjeni uri më tepër se zakonisht, jeni duke humbur burpesh për a fërstisht se hani më shumë, jeni më të etur se zakonisht, ju duhet të shkoni më shpesh në banjë, ndjeni më të lodhur se zakonisht, të gjitha këto janë shenja tipike të lidhura me diabetin, Pra nëse jeni në fazat e hershme të diabetit, mund t'i vini re ato. Por lajmi mirë është që para diabeti është i këthyëshëm nëse meren masat e dura. Mbipesha, pesha, mungesa aktivitetit fizik, kolesterol i dëmshëm, tensioni i lart i gjakut, janë qka duhet që të përmirësoni. Gjithashtu, këto janë në zgjidjet naturale për para diabetin njërësit të cilët konsumojnë më shumë bishtajore, përbalen me një rezik më minimal për shfaqen e para diabetit ose nivelit në rritje të sheqerit në gjak. Bishtajoret përfshirë këtu fasulet dhe gjithashtu bizdele thjerëza e shumë të tjera të cilat të rekomandohen si ushqime shumë të shëndechme për organizmin. Të dhona e një studimi të publikuar mjekësor të regojnë gjithashtu se njërzit të cilët konsumojnë tre ose më shumë racione fasulesht në javë për balen me një rezik 25% më të ullët të shfaqës të para diabetit. Njërzit të cilët konsumojnë vetëm një racion ose më pak në javë janë shumë herë më të rezikuar. Ekspertët gjithashtu besojnë se konsumimi i bishtajoreve ndihmon në rënjën në peshë, lufton depresionin, obezitetin dhe ul tensionin e gjakut. Hani më mirë, jo të hani më pak. Kufizimet kalorike janë në epiqendrën e të gjitha strategjive për rënjën në peshë. Por shkenca thotë se Njërzdi që bije në pesh duke hequr kalori i marin sërish kilogramët e humbërt në muajt apo në ditët në vijim. Për her të par, studiuesit analizuan faktin se gjithashtu këto grupe i dha dhe tyra e ngrënjës të pes pjatave me thjerëza dhe u vure se ata përvecë se Rane në pesh një kohës të ishtë arritën të kishin përmjërstime në ulen e nivelit të glukozës në gjak. Thoni një lam të mirë diabetit, ja kura, pa i lache dhe as një lodhje. Thuaj i lam të mirë diabetit, pa drog dhe as një përpjekje të veçantë. Sot në do t'y tregojmë se si të përgatitni, një, një i lache kunder diabetit, i cili është mjaft efektiv dhe do të shëroj shpejt gjëndjen tuaj. Diabeti është një sëmundje e cila ndodh kër pankreasti nuk munde që të prodhoj insulin të mjaftueshme ose nuk mund të apërdora të si që duhet. Mungesa e insulinës në sistemin tuaj është një problem i madh dhe mund të shkaktoj pa barazdi të caktuara dhe mund të ndikoj në funksionet tuaja themelore Me Megjithëse trajtimi diabetit kërkon marrjen e insulinës, atëherë për pjesën tjetër të jetës tuaj është një sëmundje e dukshme e pashërueshme. Ky ilaç do të kontrolloj nivelet tuaja të insulinës dhe do të kuroj në mënyrë efektive diabetin. Mjeti juridik është në fakt një perime e quajtur prasti, jasë të si ta përdor një atë kondër diabetit. Për që do t'ju duhen janë një pras dhe uj mineral, përgatitja, pastroni mirë prastin, pastaj vendosën një atë në një tas me uj mineral duke mbuluar atë të rëstishtë, Lëre një përzdjerjen për një ditë, pas taj shtype një atë pas 24 orësh dhe pini lëngun gjatë ditës tjetër. Ju do të ndiheni më mirë se vetëm një ditë për së një procesin dhe së shpejti ju do të kuroni këtës në mundje. Këshilla mbi parendalimin e diabetit Mbani një djetë ushqimore të shëndechme me porcionet të vogla dhe pa i ndyra po vakte të rënda. Ne e dim se të gjithë janë të zënë, por ushtrimi për të pak të në 30 minuta në dit, do t'ju ju ndihmoj të kontroloni nivellet e sheqeri dhe të parendaloni në mënyrë efektive diabetin. Zëvogëloni peshën tuaj, u ani në kohë të caktuar. Ushimi në intervale të rekulta do t'ju ndihmoj gjithashtu të mba një peshën tuaj dhe nivellet e glukozës nën kontrol. Konsumoni sa më shumë uj, sepse uj do të ndihmoj qarkullimin e gjakut në vena dhe gjithashtu do të reguloj nivellet e sheqerit në gjak. Provoni vetë vetën dhe do të shihni që do të habiteni nga rezultatet. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bë një like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë, shpërndajni këtë video në profilin të uaj në mënyrë që të informohen edhe shokët të uaj. Falemin derit!